Sa i përket kapaciteteve ekzistuese, ne po bëjmë remonte të njësive edhe të Kosovës A edhe të Kosovës B, në mënyrë që në muajt e dimrit, kur kosto e energjisë është më e lartë në tregun ndërkombëtar dhe në anën tjetër kur nevojat dhe kërkesa është po ashtu më e madhe, të kemi sa më shumë prodhim vendor. Ju e dini që ne kemi shumë qëmyrë, ne do të dëshironim që sa më parë të vijë një ditë kur nuk do të mund të kemi nevojë që të ndotet ambienti, mirë po në këtë dimër dhe në një periudhë në vijim që nuk mund të parashikojmë tani, nuk do të mund të eliminojmë natyrisht përdorimin e qëmyrit për prodhimin e energjisë elektrike në vendin tonë, por duke pas parasysh edhe gjendjen ekzistuese, të dhënat që na vijnë nga shtetet dhe kompanit e tjera, parashikimet që drejt diku përpiqemi të bëjmë, duam që me krejt çfarë dimë dhe mundemi t'ja kalojmë sa më kollaj dimrin 2022-2023.